الله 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 الحمد لله رب العالمين وصلي وسلم على اشرف الانبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى اله واصحابه ومن تبعهم باحسان الى يوم الدين وبعد الله نفرندروي غاي فالت انتم كركوي دشمي سنو كي تاكون ادوريم اسكوت نو تدريت بروت الله عز وجل دس محمد اشرف دي دغواري تي باش الله مشير الله تشوشم بيتم بفاميلان اتيم بشوكت اتي dhe mbi të gjithë ata të cilat i përcjellin me të mira deri ditën e kiametit. Sonte me lehen Allah do të vazhdojmë që të flasim rreth edukatës së ideologjisë. Ku legjeratën e kaluar folëm rreth koncepteve të drejta, koncepteve të sakta me të cilat duhet që të edukohet një musliman, me qëllim që ideologjia e tij të përputhet me ideologjinë e ahlusunetit apo ideologjinë domethënë e të parëve tonë. Sonte me lehen Allah do të flasim për disa koncepte të cilat janë të gabuara apo jo të drejta dhe duhet që një musliman t'i largohet e mos të edukon vetveten fillimisht, pastaj edhe qertë edhe fëmijët e vet me këto koncepte, për arsye se këto koncepte bie ndesh me parimet fetare ose ka mundësi domethënë që të çojë deri në ndonjë mëkat ose ndonjë vepër e cila domethënë nuk është e mirë që veprohet. Plot për muslimanëve kur i edukojnë fëmijët e tyre ose edukojnë fillimisht vetveten e tyre, i veprojnë disa gjëra të cilat mendojnë domethënë se janë të drejta ose ka mundësi që të mendojnë ose e dinë se janë jo drejta ose nuk janë sakta, mirë po qëllimi i tyre është të arrin deri tek një qëllim apo synim. Por fillimisht para vetvetes së tij e merr vendon një synim, një qëllim, edhe nuk i intereson mjeti si si ka mundësi që të arrin deri tek ai synim. Pa marrë parasysh se mjeti a është i drejtë, i sakt apo jo. Kjo padyshim se është gabim. Parasysh se qëllimi, synimi nuk e arsyeton mjetin. Pra qëllimi jot, synimi jot nuk e arsyeton mjetin. Për me arrit deri tek synimi jot, pa që të rdu që qëtë edhe synimi i drejt, mirë po edhe mjeti për me arrit deri tek ai synim du që qëtë i drejt. Mos jetë më thonë mjeti cili bie ndesh me parimet fetare. Shembol konkret. Tena, si që dini se me sezonit edhe i kametit, i kënojnë ka tri herë kullu Allah ehat. Edhe ti kur i pyet do më thonë, o gjallart, apo imamt, apo kush është do më thonë të gjamija, se pse i letzoni, a të thoi se qëllimi jonë është e ne të amësojmë njerëzve kullu vallajnë. Do më thonë qëllimi atina është mi amësu dikujt fenë, ti amësoj një surët pasachme, mirë po mjetin të sirën aje ka zilët nuk ashtë i pasunetit për Ameri sallallahu alaihi wasallam. Pra synimi është i drejt, synimi është i mirë, i regull, i sakt. Mirë po mjeti për me arrit deri të ka i synim nuk ashtë i drejt. Pra syje se nuk ashtë i pasunetit për Ameri sallallahu alaihi wasallam. Ose e merë do më thonë, do si që ka qenë do më thonë tradit maharat, kur e kanë pasë njerëzit po të devijojnë se pelojnë leximin e Kur'anit, kanë shpik hadithet të sijat nuk janë sakta. Me qëllim që me nëzit njerëzit që ta lexojnë Kur'anin ose shembul surët ul Jasin. Nuk ka mundësi ti me shpik një hadith, për me qëllim me nëzit njerëzit që me bo një vej për të mirë ose me shku të më thonë për ka e mira. Pra qëllimi jotë, synimi jotë është i drejt. Mirë po mjeti i jot për me arrit deri të kaj qëllim të kaj synim nuk është i drejt. Edhe mjeti, edhe synimi duhen që si pas parimeve fetare. Edhe në kontrast, ti kure edukon vetë vetën edhe fëmijën tanë, duhen që qëllim jot qëtë edukata, mirë po synimi, apo mjeti qëtë i drejt. Në përmjet do më thonë metodologjisë dhe koncepteve drejta. Jo koncepteve do më thonë, koncepteve do më thonë të sjet, janë do më thonë të gabushme. E një ndër konceptet të cilat duhet që t'i largohet muslimani mos e edukon veten apo fëmijën e tij apo qetrin, as domethënë t'i largohet konceptit nënçmimit të akidës drejt. Për arsye se ka plot prej njerëzve të cilët e nënçmojnë çështjen e akidës, nuk japin rëndësi. Akidja, besimi është thelb, është temel. Pa ta nuk ka din, pa ta nuk ka fe. Nëse ti e largon akidën, çështjen e akidës, nuk mirësh me të. Po mirësh me gjëra tjera edhe thua se kjo nuk është shumë e rëndësishme për neve sot, si musliman. Për këtë arsye ti e shef, ai ndoshta i fal 5 kohë namazit, mirë po shkon te vorrët ban tavaf. I fal 5 kohë namazit, mirë po ban bidate. Kur i thuhet se këto janë bien kundërshtim me akiden e selefit, akiden e drejtë thotë s'ka rëndësi. Thotë unë jam musliman, i fali 5 kohë, nuk ka i fali 5 kohë nuk ka problem shumë kjo.
Kjo është nënshmim i madhë i akidës, për asyri se akidja është thelbi, është besimi, është baza, është bazamenti, pa ta nuk ka din, pa ta nuk ka fe. Nuk ka mundësi që të ngritet një shoqëri e drejt nëse akidja në ta nuk është e drejt. Nuk ka mundësi që të ngritet flamuri i islamit drejt nëse në ta e ngrisin ata të cilat islamin nuk e njofin mirë, ose akiden e kanë akide e kundërt e cila është me akiden e ehlu sunetit. Akidja gjehmive, akidja murgjive, akidja khavarijve, akidja të më thonë e sufive. Ata kure ngrisin shtetin, a shtetë nuk ka me pos bereqet, nuk ka me pos ardhëmëri, për asyri se shumë shpejt do të bije me lene Allah të në gjelë, nga se nuk bazohet bi akiden e drejt. Për këtë arsye, fillimisht e edukon vetë vetën me akide edhe i edukon tjertë me akide, me besim, edhe mos e nëshmonë të më thonë qëshen e akides. Koncepti dytë i gabuar e cili duhet që të largohet, ashtë do më thonë mbjellja e imitimit në zemrat e njerëzve, ose do më thonën edukate e tyre në fanatizm përse i përket medhebit ose pasimit të një individi. Fillimisht muslimoni duhet që të edukohet që të fanatik përse i përket medhebit për Ameri sallallahu alaihi wasallam. Ne jemi të detyruar të adhurojmë Allahun me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. E jo me Ebu Hanifën, me Imam Shafiën, me Imam Ahmedin e kështu me radhë. Ti duhet të jesh fanatik për sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. E jo të jesh fanatik për një mëdheb ose një hoxh ose një imam. Për arsye se ai fanatizmi jot ka mundësi që të çon gabime të shumta. Ummeti e ka përjetuar kët para një shekulli, Asr Tejmit, një shekull domethënë i cili cekas është shekulli ngurcis ku atëre kanë pas probleme me vetë muslimant. Medhemë me dhe pjetër nuk i kanë martu vajzën edhe gjalin. Katër imama kanë ekzistuar për xhamia, se cili me dhebe ka pos imamin e vetë. A janë falë nërë Hanifit, pas të Shafit, pas të Malikit, pas të Hambelit. Kjo është do me thonën për me arë keqëm, këllon edhe këtë kanë shrizu armisht e fesë Allah dhe gjelë shumë, deri se i kanë dupsu musliman shumë. Kër e kanë po ulemat, që ku qonë kjo qëshje, atër e kanë thonë ne du t'i kthejmë i kujna bazës burimit, Koranit dhe sunetit pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Për këtë arsye ti kur edukon fëmijën tan, edukon që të kapet për një mëdhëp, atëherë dije se nëse ti e bën, e mëson që ti jet fanatik, ajo ashtu ka me mëmet. S'ka mundësi domethënë që ndryshohet. Edhe kur i vjen e vërteta, atëherë nuk e pranon, e mohon. Për këtë arsye edukon që ti jet fanatik për sa i përket sunetit pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Thot Imam Shafia, thot nëse hadithi është i vërtet, ai është me dhëbi im. Thot Imam Shafia, thot wadribu bi kitabi hadha, thot menë këtë librin tim edhe hedhne për muri. Nëse vjen hadithi i vërtet, edhe fjalët e mia e kundërshtojnë hadithin e vërtet, atëherë merre këtë librin tim edhe për muri, për muri. Për arsye se nuk vlen kur gjë. Nuk ka mundësi fjala ime më kon më saktë se fjala e pejgamberit Allahut azhjel. Nuk ka mundësi më dhe bim më kon më saktë se sa suneti i pejgamberit Allahut azhjel. Për arsye se unë bazon akun Kur'an dhe Sunet. Mirë, po ka mundësi që e kam gabu. Qetëri ka çillu, hadithi ka ardhur më vonë, atëherë shaqë bonë e marr hadithin. E jo fjallën e imamit e mos e fjallën e hoqës tem. Thot e banifja rahim Allah, thot haramun ala men lem jarif deliluna. Thot haram i qoft, haram e ka e njeri cili nuk e njef argumentin ton. Haram e ka e njeri cili nuk e njef argumentin ton, nëse e pason me dhebin ton. Pro ti nëse e pason me dhebin e banifës, si pas e banifës, ti e ki haram nëse nuk e di argumentin e banifës. E për shkam i thonë në atinve, kur ne i themi se kjo është hadith, është i vërtet, e kundërshton me dhebin tanë, me dhe bjot e kundërshton sunetin e pejgamberit Allahut azza wa jall. Atëherë çka më vepruan? Thonë jo, thosen ka thonë Ebu Hanifja, Imam Azami. Imam Azami ka thonë se haram e kije ti nëse ti ti nuk e di se unë piku e ka marr argumentin tim. Atëherë merrem mësoj me dhe bintan. Merrem mësoj me dhe ibn Ebu Hanifës, kur ta mësojsh ti me dhe ibn Ebu Hanifës, jam shën argumentin atina, atëherë kemë po ti se ku e ka marr Ebu Hanifja dhe e ka mirë Ebu Hanifja. Se Ebu Hanifja e ka ditën që ka me pas fanatik të sëtë e kam përqedh me dhe bintem. E në këtë rast, atër e shka du të me bati dush me marë me shirë se a përputhët argumentet e banifës me sunetin e pejgamberit Allah dhe që. Nëse përputhën mirë, nëse jo, atër e le fjallën e imamit e merë fjallën e imamit tanë më të madhë, pejgamberit Allah dhe u gjelë. Kështu du që të edukohet i musliman, edhe që Allah du me edukohet e gjëmatin e vetë. E në, jo në për gjamia me vetë i pleshe tonë, kusha e banifë, të dash gruje. Nuk e di kusha. Cili u konë me dhe i bëja me shënë, se më thotë me dhe i bëja në fi. Kjo është turpë. Kjo është nëshmim shumë i madhë për një musliman. Shive sa është ignorant i madhë shumë. Kjo është turpë. Kur janë pyqe, qëshë e sunetit, dalin imam të dhe folin në për gjamia. A më kurat qëshë e gjematit vetë, nuk din me eduku. Ende se kam su se kusha është e banifja.
Dhe që kanë, nuk e kanë tregu këto kur. A në fakt të më thonë të eksistojnë. Për këtë arsye nuk duhesh të edukosh vetë vetë në fanatizm, po duhesh qëtë fanatizm, fanatik për sunetin e pejgamberit Allah dhe gjithë. Po ashtu, nuk duhesh me qenë fanatik për një hoxh, imam, udhëheqës i xhamatit. Për arsye se ti je i detyruar më nënshtru, ose ai udhëheqës i jot, është i detyruar më nënshtru urdhave të Allahut dhe pejgamberit të Allahut azh xhel. Ata argumentojnë zakonisht me hadithin e pejgamberit se më thotë men yutil emir faqad ata'ani. Kush i nënshtrohet emirit vetëm se mua më kanë nënshtru. Thotë pejgamberi sa sem. Wa men ya'sil emir, kush i ban gjuna emirit, ai mua ka bën gjuna. Kjo është e vërtet. Mirë po ai emir e ka harruan se emirllëkja e ati lidhet, është i kufizuar me nënshtrimin ndaj Allahut dhe pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Nëse emiri jot, hoxha jot, të mëson edhe thotë ban gjuna ti, ban gjuna, ti nuk duhesh me respektu atëre. Nuk duhesh me respektu. Për asyj se atëre e ki e haram me respektuën, imamin tanë, hoxhën tanë. Kur hoxha jot mëson mi përqesh muslimant, kur hoxha jot qon mëson mi shat xhamatet e tjera, edhe qert, atëre dije sa e ka gabim, ti nuk je detyruar me respektu ata në këtë rast. Për arsye se ti atëre i ban gjuna Allahut dhe i ban gjuna, do të thonë Allahu Azza wa Jalla i ban gjuna. Atëre nuk lejohet që ti ta respektosh atë. Ebu Bekri radhiyallahu anhu kur u bë emir, çka tha? Tha ju jeni të ardhuruar që mua të më nënshtroheni kur unë i respektoj urdhat e Allahut. Kurse kur më shifni se unë jam gjuna, atëre e keni haram mua më respektuat. Për arsye se atëre i bani gjuna Allahut Azza wa Jalla. Nuk lejo ti nështrojsh, ti bash gjuna kryusit për me kënash kryesen. Pra ti e kënash një kryes, hoxën tan, imamin tan, udheqin e gjëmati tan, i ban qef, amon nuk ti interesom se i ban gjuna Allahot azhë u gjel. E të namos prit bereqet, se s'ka me pos bereqet me lejnë Allahot azhë u gjel. Kjo është arsuja shumë defekteve, të nashë a ka ndohë plot, edhe shumë problemeve. Se gjëmati të e pos bingjën e plot, ndaj hoxë, se hoxë është në hakë, hoxha është në drejt e ngojnë hoxhën. Aja është e vërtet që du të mungu. A më kur të shifë se hoxha të mëson të përgojosh lajnë të musliman, të jasenojsh në derin, të jasenojsh pasurin, të nënshmoj të ofendojsh, a të rezdojsh me ngu se kjo është haram. Ko kushte, edhe këshila ko kushte, ko kritere, du që të respektojsh kjo feja Allah të asë vëgjel. Për, thot, e për qëllë Imam Bukhari me një hadith, për i Alis Radiolanu ku thot se pejgamberi Allah të asë vëgjel e mur i dërgoj disa luft, betej. Edhe i tha se filoni prej ensarve e kini emir. Udheqi juf. Edhe pa që tërju udheqi në juf, ta meni, ta respektoni, ta nderoni. Edhe shku në ata dolen, hecen, edhe kur ndalën me një vend, atëra e emini i tyre u zemru pak. Edhe unë tha atëra, ju tha atënve, tha unë e jam, tha emiri juve. Pejgamberi Allah të zogjer ka thonë që ju mu të më respektoni. Thot dilni, merni, mbledhni dru edhe dhezni ato dru. Edhe ato dulën i morën drut i dhezën tash ju tha, hini mrenda, gjegnu. Kur ju tha ashtu, atëre filluan të shikojnë njëri me tjetrin. Tha njoni, si ashtë e mundshme, na kena pasu pejgamberi sallallahu alajhi wasallam që të hikmi pizarën me xhenimit. E kini e për në thotin një zjamë dënjës. Edhe tu diskutu me zveti, atëre u fikë zjarëmi edhe ju largu zemrimi ati emirit. Edhe kur u kthini tregun pejgamberit Allahu te xhel. I thon ja Rasulullah, emir jot na ka urdhëruar kështu, na ka thon që ne të himi zjarr. Thot pejgamberi Allahu te xhel, po të kishni hi, thot ju zjarr, nuk kishni pas me dal më asnjëherë. Po u nënshtrimi është në halal e jo në haram. Emiri tan i nënshtrohesh kur urdhëron diçka e cila nuk bie ndesh me fen Allahu te xhel. Kurse ai kur mëson diçka dhe turdhëron diçka, atëre mos e ngoh. Për arsye se ai respekti jot nuk është i drejtë. Kështu duhet që të edukohet muslimoni. Koncept i kundërt i saj është të mos edukohet me fanatizëm ndaj një hoxhë, imame apo medhhebi, po qet fanatik për sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Po ashtu domethën përse i përket konceptit gabushëm edukata apo edukata me të është thënia e disave se çdo mujtehid e ka drejt. Edhe haku e drejta është domethën shumë lloj, apo është shumë numër. Mujtehid është ai njeriu i cili ka arrit kulmin e diturisë përsa i përket shariatit të Allahut azza wa jall. Pra e ka arrit kulmin, edhe ka drejta që çope i ijtihadin e tij, përpjekjen e tij. E nëse ti thuaj se çdo mujtehid e ka drejt, kur ai kur thot e ka mirë.
Edhe haku është domethën i shumë numër, domethën kjo është gabim, koncept i gabum. Ata argumentohen domethënën edhe thonë se thonë domethën me rastin e Beni Kurejdhas, kur pejgamberi sa sem i dërgon sahabët deri në Beni Kurejdha. Edhe i thot Mostafani namazin derisa të arrini atje. Ata rrugës kur hecin vjen koha i kindis. Disa ndalën me falën. Rrugës disa deri kur e arrinë domethën Beni Kurejdhën. Edhe nëse kryu domethën ajo kur shkon te pejgamberi Allahu te xhel, i thonë ja Rasullallah, ne kemi fal i kindin ashtu si na ke thon Beni Kurejdha. Pa më parasysh se a ka dal koha ajo. Kurse këto qertë kanë folën kohë, mirë po jo Beni Kurejdha. Pejgamberi Allahu te xhel ka hesh nuk ka fol. Edhe këta e marrin si argument, thonë se haku e vërteta është i shumë num, është i shumë në numër. Mirë po, Ibni Haxheri, rahimullah, thotë se kjo nuk është e drejt, nuk është e qartë. Për arsye se pejgamberi Allahu te xhel ka hesht, për arsye se ata jo se kanë postu di grupët drejt. Mirë po, u ka bo me dije se nuk keni bot gjuna, për arsye se kanë qenë mushtehida. E, ai mushtehidi, kure e pat përpjekjen e vetë, i merë ato mjetet e ijtihadit, për arsye se ai ka dituri, e njef Kuranin, Sunetin, gjuhën, e njef usulin, e njef fikun, krejt i njef, i merë gjitha mjetet edhe tenton për me arrit deri te e drejta. Edhe përpjekja e tij shpërblehet me lenë Allahut. Siç e ka thënë pejgamberi sasem, se kur një mushtehid, një gjykus e jep ijtihadin e vet, nëse ja çellon i ka dy shpërblime, nëse nuk ja çellon e ka një. Mirë, por kjo nuk do të thotë se ja ka çillu. Edhe nuk do të thotë se e ka drejt. Për këtë arsye, nëse edukon vetveten se haku është i shumë numër, edhe çdo mushtehid që ka jep ijtihadin e vet e ka drejt, atëherë di se kemi pas probleme më vonë. Në fetfa qera, ose do më thonë marrë një argumente dhe qera. Se të kuj kur të gjonë se një mushtet e ka dhonë një ishtihat vetin, atër e shkaban e merë. Tu se ke e ka drejt. Pa marrë parashish do më thonë se a e ka mirë apë nuk e ka mirë. Për këtë arsye du të me di se haku është një. Haku është një, edhe do më thonë nuk është i shumë numër, edhe gjdo mushtet që ka ep ishtihatin e vetë, fetfa e vetë nuk e ka drejt. A i shpërblet, mirë po ti kur e di se haku nuk përputhet me shëriatin Allahut, kundërshtohet do më thonë me ishtihadin e drejt, atëre nuk duhesh do më thonë ti me morë. Po ashtu koncept i gabum është mohimi, përse, apo, do më thonë disave shka thonë që nuk ka mohim në divergjenca. Përse i përket do më thonë fesë Allahut azhu gjelë, Kurani dhe Suneti nuk lejon që të kundërshtohet. Mirë po, ka mundësi që ndonjë njëherë mësme pas argument për një çështje. Aso i thonë nazilin, arabisht. Ka mundësi me qenë nazilin, do më thonë diçka e re, nuk ka argument qartë për ata, ulemat i marrin argumentet e qera, edhe me argumentet e qera do më thonë argumentohen, ose e përdorin kiasin, e përdorin si argument shëriat, edhe do më thonë tentojnë që të arrin deri të esaktan. Këto mesele ka mundësi me pos khilaf, ka mundësi me pos divergjenca mes muslimanve, edhe mes djetarë, ose mes fukahave. Mirë po, kur të vjen argumente i sakt, prej Kuranit dhe Sunetit, nuk lejo që të mohot aj për shak një kiasit, ose një mendimi i shtjati djetarit. Të ka arë shembul, ka ardhë meselja çështja se du haram është më përshëndet gruja me burrin për dorë që nuk e ka mahrem. Ka hadith qartë prej onës pejgamberit Allahut azza wajel. Tash del njëri dhe thotë jo. Thotë nuk, thotë është e lejuar për shka jep krahas, jep përparësi mendjes, e bën krijasin me argumente qera, thotë nuk është tradita te ne ku diun shka, edhe thotë jo, thotë bën me dorën grave. E po mirë, ai thojmë kundërshtohet domethën hadithi i pejgamberit Allahut azza wajel. Ose vjen domethënën e merr argumentin e Ibn Hazmit për muzikën. Ibn Hazmi thotë se muzika ban lejohet. Tash kanë ardhur dietari, thotë ban lejohet muzika. E kundërshton domethënë ixhmon, ixhmon e krejt ulemave. E këtë rast sikon mundsi ti mi dhonën si me muhuti këtë kundërshtim, këtë khilaf. Tu nuk ka khilaf. Pra si se ka argument qartë, është argumenti i qartë se nuk lejohet kjo dhe kjo. Nuk lejo që të kundërshtohet Kurani dhe Suneti i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Për këtë arsye, domethënë kjo si koncept është i gabueshëm. Lejo domethënë që ti të marrësh meselet ishte adie, meselet domethënë shkan, që nuk ka argument qartë, ku ulemat e kanë dhënë përpjekjen e vet, janë mendimet e fuqave, ama jo ku ka argument qartë edhe drejt, edhe domethënë është i prerë, urdhër i prerë, prej onës Allahut edhe onës pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Po ashtu koncept tjetër i cili nuk duhet që të edukohet një musliman, është koncepti i disave kur fenë e ndojnë dy gjisma. Thojnë se një pjesë është cipa, membrana, lëvorja, kurse pjesa tjetër është themeli, baza, fara, mrenda. Aja ma kryesore. Kjo është këtër me thonë.
Kjo do me thonë se ata fenë ndojnë në dy pjesë, kryesore edhe dytësore. Edhe kur e praktikojnë fenë, praktikojnë kështu, praktikojnë në një pjesë, kurse një pjesë tjetër e lojnë. Për arsye thonë se kjo nuk ka shumë me rëndësi. Allahu subhanehu ve teala thotë: "Ja ju helladhina amenu, udkhulu fi silmi kafa." O ju që keni besuar, thotë, hyni në fe komplet. Mos hyni pjesë-pjesë. Mos e merrni pjesën një pjesë me lon. Po thotë merrni hyni komplet në fenë Allahut subhanehu ve teala. Për arsye se vetëm se ashtu bëjnë ju musliman. E disa çka thonë? Jo, thonë, kjo është farz, kjo është sunet. Farzin ban me marr, ama sunetin lej se nuk ka problem. Kjo është sunet, nuk ka shumë rëndësi. Ose një meselë më të madhe, thonë na kryesorja fal mu. A ke çështje thotë, kjo është e vogël krahasim me na atë që e bën. Thotë Omer el-Eshkar rahimullah, shejhi se ka vdekur para disa muajve, thotë se kjo është besim i gabueshëm, kupton? Për arsye se imani është, do të thonë vepra është pjesë e imanit. Nëse largohet vepra të e bije imoni ose dopsot imoni në varët pi veprave shka i ban. Thot nuk ka mundësi mu largua jo pi fesë Allahot azo gjel. Pa që tërdu që të dyjet shkojnë bashk. Mos jetë ki koncept dhe më thonë mos ngulitet menjen e njerit se kështu duhet mu kon fejë Allahot azo gjel. Kjo nuk e mohon parimin se jepet gjërave, ka gjëra primare në fejë, ka gjëra primare atyre jepet prioritet. Kjo është e vërtet. Mirë po kjo nuk do më thonë se ti me do fejnë ashtu në dy pjesë. Me në shemull Omeri radiallahu anhu. Omeri radiallahu anhu në atë momentin kur e goditën me thik. Omeri radiallahu anhu ishte para vdekjes së tij. Në atë moment hyri një gjalosh tek Omeri radiallahu anhu. Edhe foli me ta dhe i foli mirë a gjalosh. I foli mirë. Mirë po kur u kthy, Omeri e pa se thobi i tij pantolla apo ai rrobat e tij kanë qenë nën kot për tokë. Omeri radiallahu anhu në atë moment ka qenë pragun e vdekjes. Nuk i ka pas gajlet e qirve. Mirë po kur e po Omeri radiallahu anhu na gjenë gjatë gjalosh, ka i tha? O gjalosh, tha mere, tha shkurtoje, tha thobin tan. Për arsye se kjo me atë është më e pastër për trupin tan, edhe është më e mirë e kënaqë zotin tan. Para mendoni ti në momentin e vdekjes, atë shkojnë mend ato punë? Nuk shkojnë. Po Omeri e ka ditë radiallahu anhu se çështja e fes nuk ndahet ashtu. Çështja janë gjitha janë kryesorë, krejt janë transhishme. Nuk ka mundësi në fe me orë diçka e cila nuk ka rëndësi. Ka mundësi më konë njëra më rëndësishme se tjetra. Ma shpërblim se sa tjetri. Amo jo do më thonë ashtu me ndo fenë e Allahut asë u qërë. Për këtë asuje koncepti, apo nëse te edukon vetën, edhe edukon tjetë, do më thonë këtë koncept, atëre kjo është koncept, do më thonë pa dyshim se është i gabushëm i cili qonë ma vonë defekte edhe probleme tjera. Po ashtu koncept tjetër i cili duhet, apo nuk duhet që të edukohet njëri, është se njeriu do të thon duhet që ta edukon vetveten se mëkatet nuk e nxjerrin prej fesë Allahut azza wa jall. Mëkatet e mëdha nuk nxjerrin prej feje derisa njeriu nuk e bën halal. Mëkatet nuk e nxjerrin njeriu prej feje derisa njeriu nuk e bën halal, përveç se shirkut. Edhe shirku nëse e bën një njeri, ka kushte kur ke mundësi me nxjerr prej fesë, ka pengesa, shkohet domethën i definohet atij nëse ai nuk e di, është jahil. Mirë po, a njëri edhe nëse pendohet këtë dunjo, shirkun Allah zë gjeli a falë. Shirkun nuk falët vetëm se njëri kur vdes, edhe në akhirat shkon mushrik. Duke i bon shirk Allahut edhe pse në dunjo ka falë namaz edhe ka bo haqin, kështu me rovë. Pra fillimisht, imam Tahawija thot për këtë arsuje, thot nuk nxjerë, thot i thartë e kiblës prej fes për shak gjunahëve. Kjo është si e xhavarishëve. Kur e kanë bënë një gjunat të madh, xhavarishi kanë marrë i kanë nxjerr prej fesë, për arsye se ata e shohin se imani nuk ndahet, imani shkon ashtu. Kur e bën ti një vepër e ki bën haram, atëherë del krejt prej fesë Allahut azza wajel. Kjo është gabim. Për këtë arsye duhet me ditën se nuk duhet mungut ndonjëherë në gjykim. Ti nëse e sheh se vepra e mëkat është i keq, është i madh, edhe shkon ngutësh e nxjerr prej fesë e bën tekfir. Ndoshta ti kjo është për imanin tan. Mirë po kjo është prej gjehlit tanë. Pejgamberi Allahut azza wa jall, kur sahabët e akuzuan një njeri që pinte alkohol, pinte alkohol, i tha një Rasulullah filani po pije alkohol. Edhe e marrin, do të thonë e marrin edhe, çka i bojnë, e marrin edhe, ja opin denimin me shariat. Mirë po thot pejgamberi Allahut, pejgamberi sa thot, mos e akuzoni, mos e malkoni, për arsye se njeri e don Allahun edhe pejgamberin e tij. A e ka pos problem alkoholi, s'ka mujt me lon, ka qenë ves i ti. Mirë për kjo nuk do thot se nuk e donë Allah në pejgamberin e ti. Këtu ka pos defekt, sikur se krejt na, e kemi nga një defekt, apo, duku shë e pit duhoni, duku shë e banket, duku shë e banket, duku shë e ban ndonjë gjuna nuk e shef kërkush përveç se Allahut. Ashtë mëkat i madh.
Me pa njëri nuk do të thotë se nuk e don Allahu në pejgamberin e tij. Edhe nuk lejo që ti ta marrish ta mallkosh atë. Për arsye se kjo nuk e nxjerr prej fesë Allahu xhe, për këtë arsye duhet muslimani me ditë mirë çështjet e besimit. Me mësuar çështjet domethënë të imanit, mos mungon ndaj çerkam se çështja e imanit e besimit, edukata e saj është me rëndësi nuk lejo që neglizhohet. Po ashtu koncept tjetër i gabueshëm i cili domethënë nuk duhet që të edukohet njëri me ta apo një musliman me ta, është mendimi i disave se ndalimi i të keqës është vajib vetëm se me dorë. Ne kemi cekur se ndalimi i të keqës do më thonë ka kushte, ka kriterë. Edhe pejgamberi Allah të gjeli ka cek, kanë thonë fillim ish me dorë, fejnë lem të stati, febilisan. Do më thonë nëse ti nuk kemë mundësia të re me gjunë tonë, nëse jo me zemrën tonë, mohoja të keqë, kjo është imoni më i dobët. Disa të dalin edhe thonë se pa tjetër duhet dora që të përdorët. Ska as gju, as nuk ka do më thonë as zemër. Shëriati Allah të sugjerë, kur ka ardhë me qëllim që të shtohen të mirat, të rrjet deri të e mirat të shtohen ato, ti paksohet të keqët edhe të largon të keqën. Kjo është synimi, objektive e shëriatit të Allah të sugjerë. E ti nëse parimi jëtë, ti të silen e keqët duhet me dorë, me largu bjen kundërsht, apo e sen një të keqët matë modhe se ajo, atër e ti e kundërshton synimin e shëriatit të Allah të sugjerë. Atë do të thonë kjo është gabim. Na cekam se ti dorën mund të shpërton në shpitane. Pra sy se ti je kryesor aty. Ti je përgjesi i familjes tonë, dorën mund të shpërdor. A më jodha në rrugë. Pra sy se ti e përdor dorën, atëherë atë çetë e përdor dorën mbi ti. Edhe ka shtet, të marrish ti në burg. Nëse je në një vend ku nuk janë musliman. Ku ka musliman, ka institucione ku thini të mbi ndaloj nga e keqja. Nuk ke mundësi ti me bëj thirr ato vinë morin. Aja liç, shtet ka. Edhe merë edhe ja të rejqë vërreqen. Ti mujtësh me gjunë shembol, ose nëse nuk ke mund që me asjonën me bo, atëre e banë ti me zemrë. Mene, në rast matë mirë konkret, shembol e një pegamerit Allah të zbëgjel. Se përshë ta njeri ju du të me ditën, do më thonë domin e dobin. Vjen një njeri të në gjami të pegamerit Allah të zbëgjel. Edhe shkon edhe urinon në gjami. Paramendone ti me ortash një njeri në gjami këtu edhe me urinu. Shek ishe bon. Ishin ngrit këtë ishin rre. Në kohën e pejgamberit Allahu te sallallahu alaihi wasallam, kanë shkuar i kanë thonë ja Rasulullah, që e kemi krijën këtina. Si ka mundsi ki me ardh xhami me urinu? Kjo është e pa përshkrueshme është. Nuk mund të më imagjinoj një musliman apo. Mirë po pejgamberi Allahu te sallallahu alaihi wasallam çka i thot? Thotë merrni thot një kohë me ujë dhe hedhni domethënë atë që të pastrohet ajo, edhe e thirrat. Edhe e këshillon. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka pas mundsi me përdor dorën në atë moment. Pejgamberi Allahu subhanehu ve teala pse ka përdor? Pse? Për arsye se ka këshill me përfitu zemrën. E ka di se është bedevi. E arab korpi shketine, korpi mali, nuk e di ai. Ku di ai? Edhe ka përdor, ja ka përfitu zemrën pejgamberi Allahu subhanehu ve teala, ka mësua e ka eduku. Edhe kur ja ka përfitu zemrën, ai ka thonë se nuk ka njeri më të mirë. Ka thonë o Zot, mëshiro mua dhe kanë mëshiroj Muhamedit. Ana sot më po njoni se ka boket parçkim ta rremi. Në xhami si intereson hiç. Edhe ka ndodh vallaj. Në gjami i kanë rrej muslimonin. Pse? Dhe ta kështë rrej për fe, ishte konë shumë mirë, po për një teresa, dykuj qëtër. E kanë arru fejnë Allah të asë vëgjellë. Për këtë arsuje, muslimoni duhet shumë qëtë i vedishëm. Për Ameri sallallahu alaihi wasallam, kur i thot Aisha radiallahu anha, ja Rasulullah, pse s'pe merë edhe qabën nuk pe prish edhe me ndërtu si pas konceptit të Ibrahimit alaihi sallallahu alaihi wasallam. Për arsye se qabën shka e shohë me nësot nuk është si pas asoj që e ka ndryqë Ibrahimi a.s. Të më thonë e ka një derë, a e ka pos dy dyrë. Ka qenë ma e gjatë, tash është vetëm se një rreth, një vend. Të më thonë kë e aludonë se derë aty ka qenë qabja ma herët. Dera nuk ka qenë naltë, e ka ndryqë mushrikët e Mekës. Për arsye që mos ketë mundësi që të hyjë kush doja aty. Dera ka qenë poshtë dhe ka pos një derë pas që të dilet. Kështu e kanë ndërtu mushrikët e Mekës, kurse e kanë ndërtu të mangë për arsye se e kanë pos kusht që të marrin të ndërtojnë qabën me pare halal, jo me pare haram. Edhe në atë kohë xhamin e kanë disë se ndreqet me pare të kamatës. Sot xhamit i ndreqet me pare të kamatës, me pare drogës. Mushrikë kanë qenë, mirë po e kanë ditë, e kanë respektu shpinë Allahut azza wa jalla. Por që ata sot xhamit nuk qëndrojnë, turki kanë ndreqet, më turki që 1000 vjet, edhe nuk prishin atë xhami, se i kanë ndreqet me halal, e kanë ditë. Atë na xhami shumica shka ndeshë me parë haram, me parë drogës. Hoxhës nuk i intereson ose xhamot biku i morë bërën parë. Ta ndresh me xhamin. Shkon një vit prishet ke xhamia. E atëra e kanë marrë dhe kanë met ashtu. E mangët. Mirë po pejgamberi sa më shej ka thon Aishës.
I ka thonë Aishës radiallahu anha, i ka thonë, ja Aishë, po mos kishte qenë populli i jot i ri në islam, unë sot e kisha prish qabën. Po mja prish qabën, atë janë shumë të lidhëm me qabën. Thonë Muhamedi e prish i qabën. Edhe e ka lonë pejgamberi Allah për çata. Se e ka po që këtu ka dobi më të madhe se sa aty. Ka mund të përdorë dorën se ka përdorë. Po ashtu në rastin me kur ka ardhë gjali Abdullah ibn Selulit, kur ka ardhë, kur i ka thonë, po du të avras babën të jemësha, munafik. E ka shojt pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Munafik, koka i hekët. Shë e ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, jo. Ka thonë shko respektoj babën tanë edhe nderoj. Edhe pse është munafik. Ka thonë për arsye se nëse unë e vras thonë Muhamedi pivre çok të vet. Jo besimtarët nuk e din se kush është munafik e kush jo. Kush nuk ka munafik. Ato i thënë këta janë musliman. Ti e shef me një fabrikë shkon pranori jo besimtar. Njoni musliman, edhe çetri thot vetes musliman. Njoni falet, njoni nuk falet. Edhe kur shkon te pranori i thot ti pse po gjeron, pse po falet, thot unë jam musliman. Po thot edhe filani thot është musliman. Ai nuk dimi dallu se kush është musliman, kush nuk është. Ti thuj musliman, ai beson se unë jam musliman, apo ke arsye pejgamberi sa e ka lënë. Ka thonë jo, ka thonë nuk do t'i vras munafik për arsye se kanë me fol për Muhamedin, se Muhamedi i vret shok, i mbyt shok të vet. E kjo do të thonë padyshim se i jep një imazh keq pejgamberit Allahut azza wajel edhe shokëve të tij. Po ashtu koncept, edhe ky koncept i fundit, pasaj përket do të thonë koncept i gabum se si nuk duhet të edukohet një musliman, është se disa nga xhamatet ose disa nga njerëzit i dëgjojm duke thonë se nuk ka pas të sahabët ulemon përveç e 4. Bazohet me një hadith në Buhari ku ka domethënë se men në Kur'anin domethënë pi Abdullah ibn Mesudit, Salimit, Muadh ibn Jabal dhe Ubay ibn Ka'b. Kjo nuk domethënë se vetëm se 4 kanë qenë sahabët që kanë ditë Kur'an. Ka pas shumë, 70 janë vrarë vetëm se me një luftë. Për këtë arsye nuk duhet domethënë mi marr hadithe kështu apo mi marr domethënë argumentet kështu. Po domethënë argumentet tu bën këshillën mirë, domethënë se sahabët krijt kanë qenë ulemon. Por se përket neve ata krejt kanë qenë ulema. Ka pas dënia kanë qenë më i ditur se sa qetri mirë, por krejt domethënë kanë ditë hadithe dhe e kanë kryesuar, e kanë praktikuar atë që e kanë ditën. Kjo ka qenë domethënë më kryesor. Qëllimi është që muslimani domethënë duhet mos bie domethënë kurtha munafikëve ose domethënë qervëve, edhe të mirë domethënë se ka se vetë kanë qenë ulemat. Qëllimi është që të nënçmojnë ulemat. Qëllimi domethënë të ulët vlera atyre. Mendojnë njerëzit se nuk kanë islam vetëm se 4 ulema ose 5. Po në fakt ka shumë ulema, alhamdulillah. Ka plot. Nuk janë vetëm se 4, 5 ose 2 apo 3. Ka plot edhe ka mundësi që të marrësh domethënë prej atyre ilmi, prej atyre domethënë diturinë, edhe atë diturinë domethënë saktë. Muslimani për këtë arsye duhet që të vetëdijohet, qoftë ai domethënë me ideologjinë e tij apo të edukohet në ideologjinë e tij apo domethënë imanin e tij apo në besimin e tij e kështu me radhë. Kjo është arsyeja sepse një musliman duhet që të marrë dhe të lexojë më tepër. Shiva do më thonë se ka shumë defekte, ka shumë pengesa, ka shumë senet të shka nuk i di, ka mund si mi marë edhe me ratë do më thonë ta, ti nuk e vidi shumë aspak. Ti thu vetës musliman, hec ashtu, kur i vindë do më thonë argumentet i qera ose diçka tjetërsen, thu se kjo nuk është kjo prej fese kështu me ratë. Do më thonë ti e shef atëre se në fakt të ti është gabimi nuk është do më thonë të ata qera. Për këtë arsye mos akuzo asken, pa mos pas dituri. Kur e ke diturinë dhe argumentet, atëre ke mundësi me thonë si filani është mirë, e filani nuk është mirë. E lusë Allah që të banë prej atyre dhe më thonë të sinë dhe edukat drejt edhe mësime drejta, edhe lusë Allah që të mëshiron, diturinë të nështon, atë diturinë të nëzirën në vepra, edhe lusë Allah që të nështon bereqet ne, familjarëve tonë, wa kulli kulli hadha, wa stakru dhe li, wa lakum, alhamdulillahi, rabbil alamin. Allah